Pastrim në gjyqësor, ky është termin i ri që e përdori kryeministri Zoran Zaev, pasi shefi misionit të Bashkimit Evropian Samuel Zhbogar porositi se nuk nevojitet veting tek gjykatësit dhe se gjyqësori nuk është edhe në gjendje shumë të keqe. Pas kësaj kryeministri nga seanca qeveritare në Kumanov tha se tani nuk është momenti për një proces të tillë. Me të vërtet nuk është momenti për veting, sepse vetingu pasqyron gjendjen e shtetit ton mik të Shqipërisë, që ishte në situatë më ndryshe nga gjyqësori jon, por gjithsesi gjendja në gjyqësor nuk është siç duhet, kështu që ne filluam proces të pastrimit të gjyqësorit dhe nuk duhet të përdorim termin veting. Nëse është veting, duhet të radhitemi pas Shqipërisë, të presim të kalojmë. Me të vërtet, s'kemi nevojë për këtë, deklaroi Zoran Zaev, kryeminister. Zaev edhe njëherë përsëriti se ka dhënë udhëzim që antikorrupsioni në koordinim me Departamentin e të Ardhurave Publike, Kadastrën, Policinë Financiare dhe Regjistrin Qendror të kontrollojnë pronën e gjykatësve dhe prokurorëve. Sipas kryeministrit, pastrimin brenda në gjyqësor duhet ta zbatojnë institucionet përmes ligjeve ekzistuese, qëndrim që e prezantoi edhe euroambasadori Zhbogar. Të punojnë të gjithë gjykatësit dhe prokurorët e ndershëm, patjetër të bëhet pastrimi atyre pak që janë të pandershëm, me indikacione serioze të përfshin në veprime të kundërligjshme, mosveprim në kohë, mbajtje të lëndëve në sirtar, anulimin e lëndëve dhe kthimin e tyre në fillim, vjetërsimin e lëndëve dhe gjithajo që paraqet problem, thënë me fjalë që i thot populli, tha Zoran Zaev, kryeministër i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Zhbogar dje porositi se për momenti nuk është i nevojshëm vetingu në gjyqësor. A i paralemroj se Bashkimi Evropian do i ndjek të gjitha proceset gjyqësore që janë të rëndësishme për opinionin e që janë të profilit të lartë të korupcionit. Ndryshe premtimin e vetingut në gjyqësor, LSDM e bëri që në vitin 2016 gjatë zgjedhjeve të parakohshme parlamentare.